Gjykata e Fierit la në Burg, 37 vjeçarin Marenglen Muhametaj, i cili 3 ditë më parë dhunoi për vdekje babain e tij Qemal Muhametaj. Gjatë seancës në gjykatën e Fierit, autori krimit të rënd në familje nuk ka shprehur pendes, këtë e deklaroi avokati mbrojtës, të cilin e kishte caktuar shteti. Ngjarja e rënd ndodhi në fshatin Greshic të Mallakastrës, ku 37 vjeçari, pas një debati të çastit, ka goditur me sendet forta tatin dhe më pas e ka shtyr atë. Qemal Muhametaj është rrëzuar në tokë, ndërsa koka i është përplasur në një sipërfaqe betoni, e cila i ka shkaktuar dëme të mëdha në tru, duke i marrë dhe jetën. Të afërm të familjes Muhametaj u shprehën natën e ngjarjes se familja ku ndodhi krimi jetonte në vështirësi ekonomike. Babai kishte kërkuar djalit të tij që të gjente punë për të sjellë të ardhurë në shtëpi, por kjo kërkesë ka nxitur debate në familje, teksa 37 vjeçari, i cili kuroi edhe për probleme të shëndetit mendor, ka dhunuar babain derisa e shkaktoi vdekjen.